jemi duke i parë në fakt, të pamje të drejtë për drejta të mbritjes së kryeministrit grek, ashtu siç ishte paralajmëruar, ai do të mbrinte me një avion ushtarak grek në Himar. Dhe sipas mediave greke, ai shoqërohet nga peshngritësi Pirodima në këtë vizitë që do të zhvillojë në zonat minoritare në jug të vendit. Në fakt ishte një vizitë e parashikuar për të zhvilluar me 6 dhjetor, kur kryeministri grek do të vinte në Tiranë në kuadër të samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, vizitë e cila u anullua në atë kohë dhe po zhvillohet gjatë ditës së sotme, ndërkohë që një ditë më parë në Tiranë qëndroi ministri i jashtëm grek Nikos Dendias në kuadër të një turi ballkanik që po zhvillon Dendias pas së Serbisë, ai qëndroi në Kosovë për të mbritur në Tiranë vizita dhe takime që kryen në një kohë kur situata mes Greqisë dhe Turqisë është tensionuar ndjeshëm kohët e fundit për shkak të kërkimeve dhe të mos ndarjes së hapësirës detare mes dy vendeve, ka pasur madje deri kërcënime edhe për luftë mes Turqisë dhe Greqisë, me të duket Greqia po krijon një ofensiv diplomatike në vendet e rajonit për të shtuar dominimin e saj, ku dihet se marrëdhëniet e Turqisë në rajonin ton janë edhe më të ngushta. Vetëm pak ditë më parë, Shqipëria nënshkroi një marrëveshje për të blerë 3 dron bajraktar nga Turqia, të cilat do të jenë dron luftarak të kryeministrit dhe do të jenë të gatshëm për të përdorur në rast nevoje. Shohim pra dhe këto momente të mbritjes së kryeministrit grek, ndërkohë që kryeministri grek gjatë qëndrimit në kuadër të samitit të BE Ballkan Perëndimor u takua edhe veçanërisht me kryeministrin Edi Rama, ku nuk pati ndonjë detaj nga ky takim me përjashtim të një reagimi në rrjetet sociale të kryeministrit Rama, i cili thjesht shkruan se ishte kënaqësi takimi në Tiranë me kryeministrin e Greqisë pas përfundimit të samitit historik, siç e cilson zoti Rama. Ndërkohë kryeministri grek gjatë qëndrimit në Shqipëri pati takime edhe me presidentin dhe me kryetaren e parlamentit. Ajo çfarë mbetet ende pezull në marrëdhëniet mes dy vendeve është çështja e detit mes Shqipërisë dhe Greqisë, një çështje që është thënë se do të dërgohet në gjykatën e Hagës. Deri tani nuk ka një vendim se kur do të çohet kjo çështje në gjykatën e Hagës për të marrë një zgjidhje. Shohim në këto momente pra ka mbritur duhet se janë kanë zgjedhur gjuhën greke për të komunikuar kryeministri me përfaqësues të komunitetit grek, por dhe subjekteve politike. Duket është shoqëruar pra edhe nga peshngritësi Pirodima kryeministri grek në këtë vizitë në jug të vendit. Shohim në këtë moment që është nën shoqërinë Evangjel Dulës, kryetarit të Partisë Bashkimi Demokratik